Shërbim shëndetësor falas për të gjithë qytetarët me të ardhura minimale. Ky është vendimi më i ri Këshillit Bashkiak të Elbasanit për 5.000 familje në nevojë në këtë qytet. Bashkia e Elbasanit ka shfaqur gjithashtu interes për hapjen e një laboratori për kryerje në analizave të ndryshme dhe papteve për personat që trajtohen me ndihmë ekonomike. Kryetari i bashkisë Qazim Sedini shpreh se kjo nismë vjen për të mbështetur personat me të ardhura minimale në trajtimin e sëmundjeve të ndryshme, pranë klinikave mjekësore si në sektorin privat ashtu dhe në atë shtetëror. Do të ketë gjëra plus, duke përfshirë jo vetëm asistencë mjekësore brenda Shqipërisë, por edhe jashtë Shqipërisë. Për familjet e dëmtuar në Gaza, dhe ato me aftësitë kufizuar, asistencë mjekësore falas, analiza mjekësore falas, dhe kimioterapi për tjetër rastet në nevojë falas. Diskutimet për miratimin e këtij projekti u vijuan nga Zheni Gjergji, përfaqësuese e së djathës në Këshillin Bashkiak të Elbasanit, e cila tha se është e paqartë nevoja e një nisme të tillë. Ka të dhëna të mjaftueshme. Pse duhet të kemi dy shërbime paralele falas? Aktualisht i somi shëndetësor shqiptar, funksionon falas edhe për familjen e ndonjë. A duhet të rikrijojmë laboratore falas të japim shumë për 18 milion lekësh të vjetra, kur sistemi shëndetësor kemi falas dhe këto shërbime aktualisht i ofron që nga spitalore në Elbasan. Pavarësisht të diskutimeve dhe kundështive, Këshilli Bashkiak i Elbasanit miratoi me shumicë votash zbatimin e këtij projekti.